Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, me emrin Allahut, më shiruesit, më shqipërësit. Të nderuar besimtar musliman të qarkut të Korçës, motra dhe vlezër. Me lejoni që në këtë prag feste të Kurban Bajramit, të përcjell urimet më të përzemërta, paqe, lumturi dhe gëzim, sjell kjo fest në familjet tuaja. Kurban Bajrami është një nga dy festat të mëdha që bashkon zemrat e muslimanëve në mbar botën. Ajo na sjell ndërmend sakrificën e Ibrahimit a.s. dhe në nështrimin e Ismailit a.s. dhe i Zotit botve, si dhe raportin e duhur prind fëmi. Të bëmi falenderues për të gjitha mirësi dhe begatit që i kemi dhurat nga Zotit ynë, dhe të tregomi bujar duke u solidarizuar me njerëzit në nevoj. Kush i ka mundësit ekonomike, le të bëj kurban një dele, si shenjë mirënjohje ndaj Zotit, të ushqej familjen e ti dhe të shpërndaj edhe tjerve, ashtu si është edhe porosia e profetit Muhammed a.s. Motra dhe vlezër, ditën e shtunë, datë 15 qershor 2024, është dita Arafatit, ku haxhit në Mekë mblidhen në zonën e Arafatit për të lutur. Besimtarët e tjerë mund të agjëren këtë ditë dhe profeti a.s. në lajmëron se shpërblimi i agjërimit të kësaj dite është se falen gjunahet e një viti më parë dhe vitit të ardhshëm. Festa e Kurban Bajramit është ditën e diel, datë 16 qershor 2024. Ceremonia e faljes së namazit të Kurban Bajramit për qytetin e Korçës do të zhvillohet para oborrit të xhamisë së vjetër Ilias Beri Mirahori, ndërsa në zonet e tjera në xhami përkatëse. Janë të mirëpritur të gjithë besimtarët, burra dhe gra, fëmijët e moshuar të marrin pjesë në ceremoninë e faljes së Bajramit, e cila fillon në orën 6 me ligjërata dhe kulmon me faljen e namazit të Bajramit në orën 6:30. Ceremonia e pritjes dhe urimeve do të zhvillohet në ambientet e Miftinis Korç mes orës 10 dhe 12. I lutemi Zotit të madhruar që kjo fest të sjell në shtëpinë e shqiptarëve më shumë mirësi, afrimitet dhe dashuri mes njëri tjetrit në të mirë shoqërisë, kombit dhe gjithë njerëzimit. Edhe njëherë, juroj të gjithëve gëzuar dhe për shumë vjet Kurban Bajramit.